prêmio isto é mais mal e para mim. No que isto é mais mal e para ti, da Mirce Erde. Fui a Marion. Sabe que isto é mais mal e já estou-me depressa, se é que está bem rápido. Mas já está, Arion, muito chás-me né, de cuptoi, que és rubrica em moda, está ali. De rubrica em moda por mescuit. Estás me a estudar na categoria mescuit, ti, Frenzy, Fema. Escolhe, dito muito bem, é mix, não quero nenhum chute queixo. Não, foi Mendoia. Foi Mendoia, nem dita, do të nxerë foto të disa personajeve, do të them si të duket, thjesht më vendos notat, çfarë? Po, e bëjmë kënaqësi, nuk ka asnjë problem. Besoj se Frenzy mund ta gjykojë më mirë dhe pjesën maskullore dhe pjesën femërore, duke qenë se ju femrat jeni, le të themi, bidimensionale ose multidimensionale, ndërkohë që një mashkull sigurisht që mund të jap një opinion shumë të mirë edhe në lidhje me çka ti pëlqen apo jo, sepse në lidhje me modën femërore, besoj se femrat janë më të mira. Ose vajza, le të themi, grace, do na dëgjoj Zhaku edhe nuk është se e ka shumë qejf termin femër. Po na bën ndonjë artikull Zhaku. Si e kemi përdor. Mirë. Sonte kemi golfet Arion. Atëre, nuk është se ka shumë element mashkulli për të diskutuar. Nuk është se ka me të vërtet aj shumë element sa ne mund të bëjmë çdo puntatë thellime të mira dhe të mirë menduara. Por janë disa element që i kemi, shqyrë që i kemi, të cilët edhe na i keni kopjuar, le të themi, në një farë mënyre, që ja vlen të diskutohen. Dhe golfi është njëri prej tyre, sepse ne jemi mësuar sot që ta shohim golfin në për filmat e aktorët, në jetën e përditshme e veshim, por golfi ka me të vërtet një histori shumë të bukur. Ashtu, eh? Po, sepse në vitet, le të themi, rreth viteve 20 e ka marrë bumin e ti, por golfi lindë si një nevoj e një problematike, sepse duhet të dish që golfi ka lindur në det, që do të thot ka lindur tek marinarët. Marinarët e kam përdorit, në po të shosh së një imajin tënd, avash-avash, bashkë me publikur, po të akthejmë ku e kemi parë mësë shumë ti golfi, tek marinarët, a i golfi trash, i punuar me lesh, që mbulon të marinarët në për filmat ndoshta dhe pak më të pjetër. Atër e filloj të përdorit? Po, dhe kush ishte problematika? Ti e di që marinarët punojnë në kushte shumë të vështira, punojnë në pjesën më të madhe të rasteve gjatë natës, edhe punojnë duke të requr vrejshdat që i thonë rjetat, duke të requr kavo, duke ngritur, duke ullur, dhe janë gjatë gjithkohës në levizje. Më përbara marinarët përdornin shajet, por fatkejsisht falë shajeve ndodhë një incidente, tëpse ti e di shalli shi gjatë, kapej në për jeta, njerëzit bini në uj, kapej në për dru, sëpse drurit ti e di filon bën dhe cepa, prishej, pra shalli ishte një elementi do mos do shumë në det, për të të mbrojtur qafën dhe që kishtë mundësir marinari mos tëftohej, por njëkosisht ishte një elementi cili kryon të siklet, kryon të problematika dhe kryon të incidente. Dhe tëre, normalisht ne dim që njeri ju dhe të japi një zgjidhje të mirë duke mos u humbur dhe elementin parsor që është të mbajë ngrohtë. E pikërisht filloi pulovra u transformua në golf. Në fillim ju shtu kjo pjesa. Në fillim u transformua në lupetto, i thotë italiani, që është golfi gjysëm, pra është golfi që përfundon në mes të qafës. Pra nuk është dy erë. Nuk është dy erë material siç jemi mësuar sot, po është lupetto, pra një golf që përfundonte në mes të qafës. Nuk ishte shumë stil, u përdorë në filim, po ndoshta së mbante shumë grotë, atërë u bëhë qafa me gjatë, që të kishte mundësi të palosej dy erë, dhe marinarët më në fund kishin ngrotë, dhe njëkosisht mund të ishin të sigur të pranijet e tyre. Por ti e di, të gjitha veshjet nga ushtria kanë dalë, ne e dim dhe kemë diskutuar gjupat e famë shumë, ose pantalonat e famë shumë. Dhe kështu që moda, avash-avash, filloj edhe e kuptoj që ky element mashkullor mund të ishte edhe trendi. Dhe pikërisht në vitet 20, filluar në aktorët e parë, në vitet 50, pati le të themi bumin dhe shpërthimin e ti, Marilyn Monroe, shumë aktorët të tjerë dhe aktore femra, fillonin dhe përdornin golfin. Në Itali, le të themi, aty ku ne e marim dhe thithim pak modën, lindi falë filmit të Fellinit, që është La Dolce Vita, dhe ti e di shumë mirë se ke jetuar në Itali, që e Dolce Vita golfi në italisht. Dolce Vita, thonë italian. E vërtetë. Në atë film, që është e vërteta, tek filmi Dolce Vita, vetëm një fragment duke në largësi, dy protagonistët dhe mashkulli dhe femra, të cilët kanë veshur një golf. Nuk duket kur është i qari që janë veshur me golf. Por ti e di, potenca dhe fuqia, sidomos në atë periudhë dhe medjes, bëri që atë element, atë detaj ta kopionin. Dhe kështu që, le të themi që filloi Dolce Vita u vesh nga personat të cilët realisht identifikoheshin me stilin Dolce Vita, që do të thoshte borgezia e lartë, njerëzit që visheshin mirë, personat që donin të tregonin që kishin çka donin të thoshin, që donin të tregonin që kishin ç'të thoshin. Më vonë u përdor nga artistët dhe le të themi
Rreth viteve se e Bradyer, le të themi që rreth viteve 50 pati siç e thash dhe më përpara shpërthimin e tij maksimal golfi, duke qenë se filloi dhe u përdor edhe nga femrat. Mm-hmm. Vajzat fillonin të përdornin golfin, duke qenë se ishte një simbol maskullor i theksuar, fillonin ta përdornin për të rebeluar, për të treguar dhe për të kërkuar dhe ato të drejtat e tyre. Mm-hmm. Gjithmonë golfi është përdorur për të transmetuar mesazhe. Sot ne shohim që aktorët më të mirë nëse kanë photoshooting, nëse kanë photoshooting për GQ, nëse kanë photoshooting për kopertina të ndryshme revistash, ose përdorin një komplet, uh-huh. ose përdorin një golf që e treqin, që luajnë me mëngët e gjata. Vërtet, vërtet. Tani që po e mendoj është vërtet. Një element uh-huh. që përdoret shumë dhe në për kopertina, uh-huh. sepse mashkullin sidomos e zgjat, i jep një potencë. Absolutisht. 007 për shembull ka qenë një nga elementet që i ka dhënë më shumë potencë kohët e fundit të uh-huh. elementit golf, sepse ai si aktor, edhe si protagonist vishej shpesh me kostume, pra me kostume serioze dhe me golfe. Kjo thotë që në imazhin popullor golfi filloi dhe mori një konotacion shumë të lartë, kështu që dhe njerëzit e thjeshtë, le të themi ne populli, filluan të adaptonin dhe në veshjet tona. Golfi mund të vishej edhe me xhaketë. Është një element i cili dhe në një xhaketë ri shumë bukur. Sot diferenca midis një golfi dhe një tjetri e bën vetëm cilësia, sepse estetikisht është e njëjta gjë kur është. Duket të pothuajse njësoj, nëse duam për shembull të dalim në një dark dhe mund të jetë pak ftohtë, por duam gjithsesi që të veshim një xhaketë dhe nuk kemi një kapot, ndoshta shumë të rëndësishme ose që na mban ngrohtë, zgjedhja e golfit për shembull është një zgjedhje shumë e mirë, sepse në momentin që heqim xhaketën, jemi të veshur mirë, dukemi mirë. Sigurisht duhet kuptojmë që nuk është një nga ato elemente ose nuk është një nga ata elemente të cilët ndihmojnë personat që nuk janë në formë të mirë fizike. E kuptoj. Sepse duke qenë se është shumë i ngushtë në pjesën e qafës. Duhet të jesh mirë me trupin, ëh? Mirë trupin, do të thotë se nëse i kemi një formë fizike jo fort mirë, se nuk do të them të shëndetshëm, se mund të jesh i shëndetshëm dhe të ngjash bukur dhe me golf, por nëse nuk i ke forma trupore, le të themi të mira, golfi të pejoron. Nam ta pejoron. Un po ndalesha pak se më tërë që vëmendjen kjo foto janë tre variante të ndryshme. E shohim edhe me xhaketë gri, e shohim edhe me xhaketë më të fortë. Po mashkullin në garderobën e tij duhet të ketë gjithmonë tre golfe për mendimin tim. Duhet të ketë ziun, duhet të ketë blu note, blu në errët dhe sigurisht duhet të ketë dhe ngjyrën e kuqe, por në gjak të errët. Gati bordo. Gati bordo. Mm-hmm. Janë tre ngjyrat që e ndihmojnë shumë mashkullin, pavarësisht se çfarë ka në garderobë si xhaketa, e ndihmojnë që të vishet bukur, sepse është një nga ata elementë që i kombinuar me shamin ose i kombinuar me këpucën e ndihmon shumë. Mm-hmm. Unë do t'i këshilloja të gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe e kanë qef dhe e pëlqejnë golfin, të synojnë cilësi, sepse golfi ka një veti shumë të keqe. Fillon dhe konsumohet tek qafa. Pikërisht elementi që e bën ndryshe është një nga elementët më të dobët, më delikat dhe më të dobët që ka golfi. Do sepse fërkohet gjatë gjithkohës me qafën, do sepse kur e heqim e vënduar, e prekim dhe fillon pushavite të dëmtohet. Ky golfi bëj qell. Si të duket? Shiko, golfi në përgjithësi, nëse duam të bëjmë një thyerje të fortë, mund të veshim edhe një golf boçelli sepse do të ishte alternativa e këmishës boçell. Mm-hmm. Nuk do të ishte në një problem. Unë do të qëndroja te golfet tek ngjyrat e errta, e ndihmojnë shumë mashkullin për të dukur bukur. Dhe siç të thash dhe doja ta theksoja përsëri, unë jam i partisë cilësi, që do thotë më mirë tre golfe shumë cilësore sesa një alternativë shumë të madhe ngjyrash, por me një cilësi mesatare, sepse duhet të dish që golfi ndahet ose në kashmir dhe lesh, ose në pambuk. Sa më e lartë jetë përqindja e pambukut, aq më pak cilësor do jetë golfi. Kjo do të thotë që pambuku nuk është cilësor. Do të thotë që është ndryshe nga kashmiri dhe nga leshi. Mm-hmm. Nëse do të kemi mundësi dhe buxheti sigurisht na i mundëson, sa më lartë përqindja e leshit ose e kashmirit, sepse do të na japi mundësinë që ai golf të zgjas ndër vite, pra do të jetë një element i cili 3-4 vite do të jetë në garderobën tonë, pra për 3-4 dimra. Dhe do të jetë gjithmonë i bukur për të parë. Do të lahet thjesht, nuk do të zvoglohet, sepse ti e di në përgjithësi golfi përfundon që bëhet veshja e kukullave të fëmijëve, sepse nëse ka një përqindje të lartë kashmiri dhe leshi, nëse nuk lahet mirë, golfi zvoglohet, bëhet i vogël. Para se të kalojmë tek notat, do doja të pyesa si do të dukej një mashkull i veshur me një golf ngjyrë, golf të bardhë. Golfi i bardhë është një tjetër element shumë i bukur, por ka
vendin e vet. Që do të thot, marinarët e kanë përdor shumë golfin e bardh. Mm-hmm. Gjithashtu, kur jemi në zonat e dëborës, golfi bardh përdoret shumë nga meshkujt, por është golfi punuar në lesh, është golfi plot. Pra plot. Jo golfi hall klasik që vishet me xhaket, po flasim për një golf të punuar, ndoshta mm-hmm. me koste që i thot italiani, mm-hmm. me gdhëndje të punuara me biz, absolutisht që po do më pëlqente. Por në lokacionin e vet, në qytet, golfi bardh, sidomos golfi si që shvesh në këtë rast, po të ishte totalisht i bardh, unë nuk jam partizani kësaj gjëje. Por i kombinuar bukur nuk do të ishte, nuk besoj se do të ishte në një stonim i madh. Po golfët që janë turtleneck, që kanë atë që varen pak, që nuk janë të puthitur në mendoj që golfi siç ka lindur në klasicitetin e tij, duhet të ri pas qafe. Nuk duhet të jetë as shumë i gjatë dhe as shumë i shkurtër, pra nuk duhet të krijoj shumë pala tek qafa, sepse kuptohet që s'është masa jon. Golfi normalisht duket vetëm pjesa e gjoksit edhe pjesa e jakës. Nëse ka shumë pala, i bie që brenda nuk është veshur në të njëjtën masë, mund të jetë më i madh. Kështu që kur e heqim na vjen më këtë gjata. Golfi duhet bler nëpër masat e trupit. Eksakt. Fatkeqësisht ka nevojë për këtë eksaktësitetin, si të mund ta them, për të qenë eksakt, sepse përndryshe stonon. Nuk do rinte mirë. Mirë, do kalojmë tek notat. Kemi personazhin Tom Cruise që e kishim në foto. Nuk e kishte veshur fort bukur për mendimin tim, sepse ka shumë rrudha. Ai e përdor sepse të zgjat figurën golfin. Në përgjithësi meshkujt e shkurtër e përdorin golfin sepse i zgjat shumë figurën. Por po ta shohësh ka shumë pala dhe duket që është bërë le të themi një palosje më shumë te golfi i tij. Po të ishte më i pastër, po të ishte le të themi një golf ndoshta në një masë më të vogël, unë nuk e di eksaktësisht çfarë mase mund të ketë, së besoj se i shkurtër është. E di që na dëgjon dhe përshëndesim, mos jo për keq. Dhe me siguri ka bërë një gabim për mendimin tim sepse ka shumë pala. Kush e di kush e ka fotografia tjetër? Është më e pastër, mm-hmm. nuk duket qartë golfi, po duket që ka një qëndrim pak më të rregullt. Okej, okay, interesante kjo se vërtet vjet re që s'është mirë. Mirë, kalojmë tek notat Arion. Po, kemi disa personazhe kryesisht shqiptar, e di tani të shkruajmë. Ne dim që ne ndiqemi nga gjithë bota, po vendosim shqiptarët. Do shkojmë me foton e parë, do shohim kush është. Është Adrian Gaxha. Mm-hmm. Pink rose, Le të them. Te kuqja gati. Le të themi që është vesh bukur. Adriani në përgjithësi ka përdorur golfet ndër vite, unë e mbaj mend dhe para 7-8 vitesh Adriani në përgjithësi ka pas vesh golfet, i ri shumë bukur, siç është edhe forma trupore e ndihmojnë për të dukur mirë, sepse golfi, siç të thash, merr vëmendje, por dhe jep shkëlqim. Në këtë rast ka vënë në evidencë forma trupore të Adrianit që edhe pse tani më afër 40-tave vazhdon të jetë në top form. Po. Kjo është sekreti. Si të duket, çfarë note i vendos? Unë do të isha absolutisht tek 8.59. Edhe ngjyra besoj të pëlqeu. Po. Okej, okay, super. Shkojmë një tjetër foto. Po, patjetër. Alban Ramosa. Ky është golfi i marinarëve. Është vesh jashtëzakonisht mirë, është në përgjithësi ky vishet bukur. E kemi thënë një herë. Përveç se e njohim dhe e kemi pjesë të showbizit, por atë ç'është për të thënë duhet të thënë që ai vishet bukur. Dhe po ta shohësh edhe ngjyrat që kanë pas ti, golfi, kombinimi i syzeve, mjekra e gjatë, domethënë po ta shohësh, po të kishte det nga pas, do të rrinte mirë gjithsesi. Fakti që ka gjelbërim në këtë rast është vjesht, i ri akoma dhe më bukur fakti që ka zgjedhur një golf trashë. Edhe mua më pëlqen në fakt. Po të kishte edhe një kapot për shembull, pak tek e errta, tek jeshilja ushtarake, do shkonte tek 10-ta. Po edhe këtu jemi 8.59. 8.59, okay, mirë, mungon ajo sipër. Okay, shohim një tjetër. Një element më shumë. Shohim një tjetër. Blerim Destani. Kemi përzgjedhur ata që vishën më bukur. Po, nga këto do marrim më shumë. Blerimi e ka veshur jashtëzakonisht shumë mirë, ka veshur me një gol me golfin e tij të kuq, besoj se duhet të jetë në kamera të paktën në televizor duket i till, i kuq, e ka kombinuar si thyerje dhe ka bërë shumë mirë sepse në përgjithësi vishet total black, po ta shohësh nëpër fotot e tij vetëm elementet e brendshëm si bluza ose hoodie në këtë rast golfi i përdor për thyerje dhe në këtë rast është vesh jashtëzakonisht shumë bukur. Forma trupore dhe në këtë rast e ndihmon shumë, duke qenë se është casual sport, qëndrojmë po prapë 8.59 se është vesh me të vërtet bukur. Si, sepse? Është vesh? Sepse është, është golf, por i përshtatur okay. në casual okay. sport, veshë sportive. Po. Ok, 8.59 për blerimin. Po, i vazhdojmë dhe qëndrojmë mos lëvizë, rria të... Qëndrojmë gëtë gjallartë, nuk e digë. Je mirë, je mirë, 8.59. Unë të vërtetë, dhe më gjithmonë. Vazhdo, mirë, shkojmë edhe një tjetër foto. Vutrinti. Shiko. Ja golfi bardh.
publicitet. Jo, e di kush është problemi që e ka kombinuar me pantallonat me katrora. Kjo nuk do të thotë që nuk bëhet. Mm-hmm. Bëhet, por mund ta kishte kombinuar këtë kombinim me ambientin ku ishte. Do ta shija më shumë brenda një ambienti shtëpie, ndoshta me një oxhak, ndoshta me një gotë verë në këtë rast dhe jo e mbështetur shishja e pahapur aty që do vjen të vendoset prap diku. E shoh thjesht për foto këtë kombinim. Mm-hmm. Nuk e shoh si një kombinim i cili është bërë për ta jetuar dhe për ta shijuar. Tre fotografitë e para ishin tre kombinime të bëra dhe të jetuara, pra ishin stili. Natyrshëm. Në këtë rast më duket si një kombinim i mirë, por jo për jetën e përditshme. Mm-hmm. Është bërë më shumë për foto, për të ngjarë bukurinë. Për Instagram është bërë. Nuk jam pro kësaj gjëje, kështu që këtu do ta ulim mesatare, do ta çojmë te 6. 6 për butrintin. Po, nëse po flasim për golfin dhe e ka golfin 6. Okej, okay, dakor, mirë. Vazhdojmë një tjetër. Floriana Galliu. Flori e ka kombinuar si Blerim Destani. Golfi ai është. Golfi është jaka. Si Blerim Destani e ka kombinuar me një xhup lëkure. Në këtë rast është një xhup lëkure handmade i realizuar nga një brand shqiptar. Kështu që ka bërë një kombinim shumë të bukur të një diçkaje që realizohet me dorë dhe të një produkti nuk ari do ta gjykojë nëse është cilësor, por kombinimi me xhupin është bërë shumë bukur dhe më pëlqen. Edhe këtu qëndrojmë te 8.5. 8.5. Okej. Shkojmë një tjetër. Të dukem shumë i mirë, a? Sot po. Getoari. Çiko, golfi Kamel këte, është kjo është Blerë në Firenze. Këtë golfin e njoh. Është le të themi must have, është ai elementi golfi që edhe ky si ngjyrë nuk duhet të mungojë në garderobën e një mashkulli. Mund të kombinohet me gjithçka, mund të kombinohet. Dhe siç të thash, përdoret shpesh për photoshooting golfi, sepse është një element shumë mashkullor, të bururon, të bën të ngjash mirë. Tani Geti nuk është se është në periudhë e ti më të mirë nga forma trupore. Ka qenë shumë mirë, ndoshta fakti që është i martuar, është rehat, e ka lënë pak veten mbasdore, por siç e sheh me golfin, vesh ngjan jashtëzakonisht shumë bukur. Kështu që këtu qëndrojmë absolutisht. Po, ngjyra shumë shumë e bukur. 8-9, mund të shkojmë te 9-ta. Te 9-ta, 9 për getoarin. Okej, super, vazhdo me një tjetër. Landi. Edhe ky nuk gabon kurrë. Në përgjithësi Landi është një nga ata djem që mund ta lësh me sy mbyllur në garderobën e tij, thjesht i prek i produktet edhe do i kombinoj absolutisht. Duket sikur i zgjedh edhe me cilësi të mirë. Unë e njoh mirë dhe Landi absolutisht stilin e ka në të njëjtën rëndësi që ka dhe cilësinë e produktit. Landi në pjesën më të madhe të rasteve produktet e tij realizon, duke qenë se forma trupore të Landit janë veçanta, duke qenë se bën shumë palestër, nuk mund të blej gjithçka kudo. Pra një gjë nëse i pëlqen, është detyruar ta realizoj ose ka dëshirën ta realizoj. Në përgjithësi pantallonat i bën në mizura, pra i bën me porosi. Me porosi, këmishat me porosi, nuk e di kapotash me porosi. Do të jetë pak e vështirë ti bësh gjitha me porosi, ëh? Nuk është e vështirë, është më e vështirë, por nuk është e vështirë. Ti ke gjithë. Tu jemi shumë lart, jemi mbi 9, ndonëse. Mbi 9, ëh? Sorry, getuar, po kish. Jo, në rregull, duket shumë bukur Landi. Jo, po flasim sikur ti kishim këtu dhe ti kishim duke i renditur. Patjetër. Duke i renditur. Okej, super, 9 për Landin, shkemi një tjetër, që është Lori Kcana. Këtu kemi një golf blu. Tani Loriku do të jepja 10 vetëm se është Loriku. Po jo, i që Loriku shi vetëm golfin. Nuk është masa e tij. Nuk është masa e tij. Ka 10 pak më të madh se ç'duhet golfi. Mm-hmm. Mendimin tim, po ta shohësh ka shumë rrudha me fizikun që ka Loriku, pra një fizik sportiv, një fizik i cili rrit drejt, nuk ka bark, pra është një djalë sportist edhe pse ka më shumë se 2-3 vite që ka lënë sportin. Do kisha preferuar që të kishte guxuar pak më shumë në përmasat e golfit. Ngjyra është shumë e bukur dhe fotografia në të vetën është shumë e bukur, por do i ula pak pik nga ajo 8.5-9 vetëm për shkak të madhësisë së golfit. Do kisha preferuar ta kishte mbas pak më mbas. Kush e di pse ka zgjedhë të madh? Ose se ka zgjedhë ai, ka zgjedhë nusa. Dhuratë? Sepse e shohim pak festive këtë foton, kështu mund të jetë dhuratë. Okej, më duket se është foto e fundit që do shohim tani. Po. Që është Mike. Këngëtari Mike. Këtu Mike ka dhe xhaketën, ka dhe varset, ka. Unë nuk arrit të dalloj mirë. Aha, ja ta shohim. Okay, tani e dallon. Ndrova këngë. Është një kostum. Golfin apo do të gjykojmë fotografin? Çfarë të duash ti? Okej. Fillo me golfin. Golfi është shumë i bukur, sidomos edhe fakti që ka shtuar elementin e varses jashtë golfit, që le të themi artistët në përgjithësi e bëjnë këtë gjë, le të themi gjithashtu që në pjesën klasike nuk duhet bër, pra çdo gjë që është në qafë duhet të qëndrojë nën qafë kur jemi me golf, por këngëtarët, le të themi këta VIP-at pak më kërkus ndaj stilit të tyre, guxojnë pak më shumë duke vendosur edhe këto pasuritë e tyre mbi golf.
Duke gjykuar vetëm golfin dhe varsen, do t'i thoja 7-8. Kombinimi me këmishë, me xhaketën. Jo. Çfarë nuk të pëlqen? Sepse shohim që kostumi është një. Xhaketa shumë e shkurtër. Xhaketa shumë e shkurtër, ja ka xhaketës për gjatësinë që ka është shumë e madhe. Kombinimi me katrora, me një golf. Është ekzuberant, është një është një kombinim që mund të jetë i bukur për një videoklip ose mund të duket bukur në një fest kur duhet vetë këndoj njëkohësisht dhe t'i pini në një skenë. Duket se në një videoklip këtu më duket. Në videoklip është shumë mirë se tregj vëmendje, por si kombinim është jo, në 5. Do t'i hiqe 5, Marko. Ulu 5. Do t'i hiqe varsën? Jo, do t'i hiqe xhaketën. Xhaketën. Po, okay. Sipas mendimit tim xhaketa, po të kishte qenë një xhaketë më errët, ndoshta në një blue velvet ose diçka pak më të afër të ertës, do ta kombinonte edhe më fort atë, më fal, do ta dallonte edhe më fort në lidhje me makinën që është totalisht e bardhë, në stilin tim, ë, në shkëlqim. Patjetër, është një këshill, ne nuk e marrim personalisht diçka. Jo, nuk është as këshill, sepse me siguri ka dikë që e ndjek dhe duhet të jetë ndoshta edhe jo duhet, po besoj se mund të jetë më ekspert se mua për aq kohë sa e ka vesh në një videoklip dhe i është besuar këtë në një klip. Por në shijet personale të Arionit, pra sa çpërfaqëson Arioni. Mirë, do ishte mos kishte vesh xhaketë, u lupes. Mirë, për ta mbyllur, si të duket një vajzë me golf? Të pëlqen? Më pëlqen shumë. Mua në përgjithësi më kanë pëlqyer gjithmonë vajzat që guxojnë në stilin maskullor, sikurse kur vishen me kostume që janë tërësisht maskolino, e thot italiani, maskullore në shqip, sigurisht më pëlqen shumë kur vajzat guxojnë edhe në elemente të tjera maskullor, siç është kravata. Kështu që okay për gjithë. Nuk po pëlqen veshin funde. Jo, po ne kemi gjikuar në disa sfilata që kishin filluar. Mund ta bëjmë si një moment të diskutimi këtë gjë fundet. Nuk ka as edhe një gjë jo maskullore fundi, ëh, sepse ne e dimë që fustanela shqiptare është absolutisht maskullore. Kemi skocezë dhe tjerë etj. Por stilistët për mendimin tim në një pikë caktuar kur nuk dinin më ç'të bënin, thanë po i veshim ca funde meshkuj. Se dim ç'a bëjmë. Do ta diskutojmë, ma kujto këtë temë, se më pëlqen shumë. Arion, falenderoj. Faleminderit shumë. Do të shihemi shumë shpejt, ndërkohë që ne do shkojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.